Betejë për bukën e gojës, kështu e kanë cilësuar këtë protest fermerët e fushës së Maliqit, të cilët dalin për herë të dytë brenda pak ditësh në protest. Shkak i kësaj proteste janë bërë çmimet e ulta të kulturave buqësore, të grurit, misrit, patates dhe kulturave të tjera të stinës e sigurisht mungesës së tregut. Fermerët thonë se ky ngërç ka ardhur pasi sasi të mëdha të kulturave buqësore importohen nga vendet e rajonit me çmime më të lira se ai i tregut vendas. Vendet e rajonit marrin domethënë nga 150 lekë për kilo dhe i vete fermeri direkt. Tu bën afrofes, merret vesh fare. Si mund ta konkuroj unë? Le të më japi 150 lekë për kilo, edhe do ta shpij unë 200 lekë, do ta shpij unë 200 lekë. Çfarë po bën? Subvencionet. Ski marr asgjë. As edhe një lloj. Çe subvencionon asha 3 kilo naft për dy lym. As tur. Pse ndodh në këtë vend e 2000 lekë litri. Në çdo lloj rajoni është 1 euro. Unë kam 5000 kutal patate. Ja në parcelët nuk janë shkullur akoma aktualisht. Gruri po e po, qepa, të gjitha me rast. Ne duam subvencione nga shteti. Gjatë protestës, fermerët e fushës së Maliqit tentuan të blokojnë aksin nacional Korçë-Pogradec pa mjetet e tyre, por forcat e shtuara të policisë në teren nuk i lejuan. Fermerët kërkojnë ndërhyrjen e qeverisë për përmirësimin e situatës së tyre pasi rrezikojnë të falimentojnë. Neve duam që të reagoj Ministria e Buqësisë, të vi Ministra e Buqësisë jo për bisedime, të vi me zgjidhje në dorë. Zgjidhja jonë është të shitet prodhimi i Korçës, kaq. Ashtu si herën e kaluar, protesta u mbajt pranë kryqëzimit të Libonikut në Maliq. Ishte një protestë e paralajmëruar edhe më herët për shkak të kushteve të vështira me të cilat po përballen sot fermerët.